njësoj rasti i këtij monstrës tjetër që në Snapchat, në TikTok vazhdon të vilte që e theri, unë do therë, unë do vitherë. Policia shtetit e kap dot këtë më? Kjo është një pyetje. Pra kjo, ta kapin që sot. Policia shtetit shqiptare, kap dot zotri. Jo këtë, po ka dhe raste tjera që janë. Jo, kjo që lidhet direkt me këtë rast, ishte reagimi. Është me zëmë figurë. Ishte reagimi me kushurinë aty, ho ho ho, ja bote kushurinë aty, fitas me fol shqiptar. Edhe kodi penal nuk është se i parashikon të gjitha. E ka policia shtetit atë sot. Kjo është provë saktë, kjo me zëmë figurë. Ai është me zëmë figurë. Po, po. Duke fol për serie. Ja, të përgjigjesh se nuk e dëgjojmë Tomin, po që se flasim sikur. Po Tomi, se është jurist. Patjetër që po, që edhe të shofim nesër, do e këtë kapa po jo? Po të dojtë rolin e policisë shtetit. Jo po jo, kjo më duhet mua, hana konkrete. Sepse policia ka sektor të caktuar në gjithë drejtorit e saj, që merren pikërisht me krimet kibernetike. Reagimi konkret. Ka një sektor që merren me krimet kibernetike. Dhe është vërtet që ka persona, pa fut, funksionon? Pa tjetë që funksionon. Por vetëm një gjë që shpeshherë mafia dhe krimi është një hap përpara policisë në përgjithësi, edhe në buxhet, edhe në aplikacione. Faktikisht çfarë vepra ka kryer ai aty? Në përgjithësi të gjitha drejtorit e krimit kibernetik në drejtoritë e policisë funksionojnë. Shikoj, se ka shumë kallëzime. Se Laila tha ta arrestojnë direkt. Nuk është punë. Ta kapin. Ore, një person i tillë sigurisht që ndalojnë edhe ta kapin. Ta marrin, ta këshillojnë, ta vysin. Ai ka kërcuar. Përdorët e fëmijë e mitur në rrjetet sociale, ka patur patjetër raste që janë identifikuar nga krimi kibernetik dhe kanë ndërhyrë. Ka një gjë tjetër pastaj. Aty ka qenë më lehtë sepse në këtë rast gjyshja futej në nenin që ishte shfrytëzimi i mitur. Po ky ka një gjë tjetër pastaj. Nëse zonja kërcënim publik ka bërë, do të jep një TikTok-un e një adoleshenti. Do të shikoj se sa video të tilla shfaqen nga persona që edhe nuk janë fare në Shqipëri, që jetojnë jashtë vendit, që janë edhe në burg, që bëjnë video dhe shprehin dhunë të tillë dhe policia shqiptare në këtë rast nuk ndërhyn dot. Nuk ka ç't bëj. Sepse ai e përdor TikTok-un nga burgu. Plot me njerëz që shajnë. Në Francë. Jo, po jo, shqiptarë ndalon TikTok-in si çfarë do të shijojnë. Ai mund të jetë drogosur në një shtet tjetër. Policia shqiptare nuk ta trajtojnë si të ndryshuar. E ka të identifikuar, patjetër njohin të gjithë, pa është me dënim përjetshëm. Po po. Elvan, kjo unë e përmenda edhe pak më parë. Çështja është që ne kur futemi online, ne nuk përballemi me 2 milionë shqiptarë. Ne përballemi me 8 miliardë njerëz. Dhe vetëm mënyrë për ta bërë këtë gjë është duke trajnuar prindrit dhe duke i treguar mënyrën se si të arrinë të monitorojnë dhe të kontrollojnë fëmijët e tyre. Unë them që këtu nga këtu e nis gjëja. Pastaj edhe nuk më vjen mirë pastaj që prindrit delin edhe gjejnë çdo njeri për të ngjetur fajin dhe harrojnë që faji qëndron tek ta. Që është tek ata.